Në plazhin e Tales, plasheri, kamarieri përplaset fizikisht me pushuesit dhe përfundon në spital. Një sherr ka ndodhur mbrëmjen e dieshme e Tales në Lezhë. Një kamarier që njëkohësisht mblidhte edhe lekët e shezlonëve, është konfliktuar me dy djem pushues për lekët e shezlongut. Konflikti është përshkallëzuar në dhunë fizike për pasoi ka mbetur i dëmtuar kamarieri. I ri u dërguar në spitalin e Lezhës, ku pas marrjes mjekimit, është marrë në komisariatin e policisë ku dhe po jep deponimin.